Sie. Do të marrin kështu të thurë. Do të marrin hallë të shqiptarëve. Me 25 prill, e vendosëm pra. Gjithë bash. Gjithë të hallë ditë që ti qesh i buzë. Me 25 prill gjithë bash. Në shpirtin e. Atëherë fillon e fiton Shqipëria. Masha në atë ligë atë ka vetë burrimin tani mbir. Do zonë e kam rritë me gjago. Jetoj dhe. E di, ditë bash keni pa. Pa njerëj me i pension. Mos u dorëzo. Se je fort, ke kalu ditë shumë vështira. Do jena gjithë bashkë do vim ditë mira për gjithë. Kërë në bjetë punë, që me lë pension. Së darin asë për drita dhe për unje për ilaqë. Në rëpën gjakën minë, në rëpën këtë qikë gjakë i në ka një. Dorë për për gazetë. Menojnë vetëm për vetëm e tyre. Po, më bjetë punë. Vetëm për njerëzit së menojnë. Për halë gjithë. Sa erë delë. Bashak shu, bashak shu, nuk shumë ato që s'bo një gjë, ka 8 vjetë. 23 vjetë pushtet, 8 vjetë kreministët. 8 vjetë të ka të dy mujtë e fundit të ujtu. E ka që të bëjë rrugë, me 25 prilë gjithë bashkë. Nësë disputanon, qafë shmirë. Falenderit. A imbarisa? Falenderit, falenderit nga zemra.